in defense, security, rule of law, and strengthening the state while portraying the real victims of Kosovo as villains. A twisted plot that for the Albanian community is a painful reality and reminder that our work is not done. Folks, as we gather here today, we also mark a solemn anniversary. 1 year ago, Kosovo was once again a target of terrorism. Banska, as we remember the tragic loss of life of Sergeant Afrin Ponyaku, who gave his life in the line of duty during this senseless act of terror. His sacrifice is another reminder of the price of freedom. Undermine Serbia's efforts to destabilize the Balkans and prevent Russian influence in the region. To achieve these goals, it will require a collaboration of the Kosovo government with Albania, Albanian leaders in the Balkans, and the diaspora, as well as our greatest ally, the United States. For justice, progress, and unity in Kosovo, let this dialogue be a symbol of our unbreakable bond and our continued hope to collectively work for a brighter future for Kosovo, its people, and our community. Let Kosovo's success be an example to the world, worthy of the support we receive from the United States, NATO, and allies, and reminder to the world to see the success through to the end, with the recommitment to stabilize and for the future and prosperity of Kosovo. Thank you for being here. Ruf America, Ruf Shqipëria, Ruf Kosovo. Prime Minister of the Republic of Kosovo, His Excellency Albin Kurti. I doshur Mark, të doshur bashkëdhetor dhe përfaqësues të shoqatave tona në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, motra dhe vëllezër, zonja dhe zotëri. Ju shpreh ndjenjen më të lartë të falënderimit këtu së bashku me zëvendës kryeministrën dhe ministrin e punëve të jashtme të diasporës, zonjën Dunika Gavalla Shparc, vajzën e heroit tonë kombëtarës Jusuf Gërvallës dhe mbesës Bagoshit, dhe bashkë me mua këtu para jush sot janë edhe Liza Gashi, e cila është zëvendëse Dunikës në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Diasporës, e cila ka në portofolin e saj pikërisht diasporën. Unë nuk njoh ndonjë person i cili e njeh më mirë diasporën tonë, nuk po them që s'ka, po unë nuk njoh, e njeh më mirë në të dy anët e Atlantikut e deri në Australinë e Largët. Dhe në anën time të djathtë është profesor Vlerim Reka, që e kam njohur nga hera, kur ka qenë këshilltari Bacadema dhe Ndëmaqit, kur ai ishte përfaqësues i përgjithshëm politik i UÇK-s në Prishtinë, më pastaj ishte edhe ambasador i Maqedonisë së Veriut në Bruksel, ishte edhe kandidat për president në Maqedoninë e Veriut, ishte edhe ministër për integrimin evropian kur isha herën e parë kryeministër, dhe tash është konsul i përgjithshëm i Republikës së Kosovës në New York. Pra në emër të gjithë neve, ndonë se do t'ju drejtohet më pas edhe zëvendës kryeministja Gërvalla, ju shpreh ndjenjën më të lartë të falënderimit, por jo vetëm për këtë mikpritje të ngrohtë. Ju jeni mërgata që keni veprimtari me afatgjatësi më të hershme në kohë, edhe se lindja e shtetit shqiptar se lidhet më çlirimi e pavarësia e Kosovës. Edhe Shqipëria, edhe Kosova kanë pasur ambasada para se të kenë shtetë. Ju kanë pasur Jugën,
me angazhimin edhe kontributin e pamohushëm shoqëror, kombëtar e diplomatik. Kemi punuar e jetuar politikisht dhe organizativisht, po aq sa dhe përfaqësimi i shqiptarëve. Për mendimin tim, kjo punë patriotike shembullore është dësmuesi më special i karakterit të jashtëzakonshëm të mërgatës sonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çdo shqiptar i Trojeve, kudo që jetoj në Ballkan dhe jo vetëm, ju mendon automatikisht juve bashkarisht si përfaqësues tonë në Shtetin e Fuqishëm Amerikan. Dhe nuk është rastësishme që organizata Vatra, pra e cila tregon mallin për Andrej, por në të njëjtën kohë edhe zjarrin e prushit në shtëpinë shqiptare, ishte në zemër të rilindjes tonë kombëtare. Sa herë që mendojmë instancat drejtuese të këtij shteti të fuqishëm e demokratik, po aty mendojmë që ju keni fuqinë të jeni ndikues të drejtë për drejtë në instancat përfaqësuese të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të këtij pishtari të demokracisë e të lirisë në botë. Vetëm duke e parë kështu, mund të kuptojmë atë natyrën profetike dhe devizën politike të shprehjes së Nolit në nëmoj Moski Frikë se ke djemët në Amerikë. Base në shekullë e 21, do thoshim ke djemët edhe vajzë. Se ne nuk e kemi vetëm djemët në kohëndin tonë që sot punojmë në politikë, diplomaci, në ekonomi, në kulturë, gjithandej, djemë e vojza shqiptarë punojnë bashkë për të mirën e kombit tonë. Aje ka parathënë fuqinë strategjike dhe të vetëvetishmet për gatë të sonë në Amerikë, duke që sikur se fanoli pak kusht tjetër, jo vetëm në mesën shqiptarëve, një të themelit e lirisë, mbi të cilët ngrihej e Amerika, por edhe shtysën e lirisë që e mbante në shpirt vetë më gata jo. E tash që po flasim, saksisht pra 100 vjetëve, Shqipëria e ka pasur kryeministër pikërisht Fan Noli. Noli dhe bashkosit e ndjenjë se duhej një vatër shqiptarëve për shqiptarët, ashtu si që ndjehu dhe Konica se duhet të quan të revistën e parë Albania. Ashtu si që duhet të ushqente më pastaj edhe Atliolini apo Baba Regjepi Besimi. Jeni batalioni i luftarëve të lirisë kombëtare, batalioni Atlantiku që fuqizoi besimin të drejtësia e luftës dhe të mos dëshmëria e lirisë. Jeni edhe shkolla e vëllëzërve Bytyqi, aty ku mësohet se akti i themelimit të lirisë bëhet me flijimin më të rëndë, por njëkohësisht më të paharrosh. Jeni mjedisi ku gjetën forcën dhe arsyen zërat e lartë Tom Landoshit, Bob Dolit, Joe Diogardit për të ngritur çështjen e Kosovës në arenën ndërkombëtare. Sepse ju e keni ditur në çdo hap veprimit e në çdo detaj të suaj se çështja kombëtare është shumë dimensionale. Ju e keni ditur që ruajtja e identitetit shqiptar dhe mbështetja e pavarësisë së Kosovës ishin pjesë e të njëjtit proces. Fal rolit të jashtëzakonshëm të mërgatës shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, falë këmbullësisë dhe përkushtimit tuaj për të zbardhur vërtetën, e tërë bota u bë dëshmitare në përmjet jush e gjenocidit të kryer në Kosovë së fundmi nga rezimi i Miloševićit. E tani, Kosova është shteti pavarur dhe sovran, dhe ju qëndroni pranë në rrugtimin drejt rritjes ekonomike, progresit shoqërore dhe zhvillimit demokratik. Andaj ju falenderoj nga zemra për gjitha ato që keni bërë e po bëni, duke shpresuar se e ndjeni që falenderimi im nuk është thjesht një fjalë, është falenderim për Kosovën, vendin tonë, botën tonë, e cila na ngroh për herë edhe kur nuk jemi pranë saj. Të nderuar pjesëmarrës të këtij dëbimi, zgjedhjet e 14 shkurtit të vitit 2021 kanë sjellë një qeverisje demokratike e të mirë për të cilën vendi ynë ka pasur nevojë të madhe. Tash janë organizata ndërkombëtare që kanë konstatuar këto të arritura.
Nuk janë prohoritje vendore, janë raporte ndërkombëtare. Reporters Without Borders, Vidan Democratic Institute e bën Kosovën kampionet të Balkanit sa i përket studimit të ligjit, lirisë së medias, të drejtave të njerëzit, të drejtave politike dhe lirive civile, si dhe luftimit të korrupsionit. Kemi bërë shumë për të luftuar krimin e për të ndalur çarkullin financiar të shkaktuar më parë. Tash nuk ka në Kosovë as grup, as struktur, as individ më të fuqishëm se shteti. Definicioni më i mirë e i shkurtër i demokracisë është ligji mbi politikën. Duke e pasur ligjin mbi politikën, e kemi demokracinë qëndrueshme dhe luftojmë krimin dhe parandalojmë korrupsionin. Ka rezultuar edhe me përmirësim të imazhit ndërkombëtar të Kosovës dhe një lloj dëshmie që zhvillimi e rritja ekonomike në njërën anë dhe progresi e emancipimi shoqëror shkojnë bashkë me njëra tjetër. Ju e dini që sot në botë ka fuqi botërore dhe superfuqi botërore, ka shtete e kombe të cilët dëshirojnë të na tregojnë që për rritje ekonomike nuk na nevojitën pluralizmi politik, të drejtët e njerëzit, sundimi i ligjit, demokracia. Mirë po Kosova, ndonë se nuk është shteti madh, është një shembull i jashtëzakonshëm që rritja ekonomike dhe progresi demokratik shkojnë bashkë. Me qenë se një rritje ekonomike e cila shpërndohet tek popullësia, që nuk e lë asë një njeri i brapa, pa dyshim që Kosova zë një kërës pikatur që nga bëdë krenarë të gjithë. Ne dëshirojmë që të ngjallim në mënyrë integrale talentin e popullit tonë. Nuk duam që talenti të jetë jetim, por duam që ai të rritet brenda një shoqërie që ndihmon. Ne duam që të shohim talentet duke avancuar në atë dhe unë tonë, por duke vendosur edhe kontakte me talentet kur gjallojnë në vendet e tjera. Për ne, talenti i çdo individi është një shërbim edhe për veten, por edhe për kombin. Andaj edhe talenti mërgatës son është shumë i rëndësishëm për kombin. Të dashur bashkëdhëtor, janë bërë më shumë se 2 vite e gjysë nga agresioni pushtues rus në Ukrainë. Presidenti despotik Putin vazhdon njëkohësisht edhe veprimet destabilizuese në Ballkanin Perëndimor nëpërmjet Serbisë. Putini e sheh Serbinë e Vučićit si një Rusi të vogël në Ballkan, ndërkaq Republikën Serbe të Dodikut si një Bielorusi të vogël në Ballkan. Ndërkaq edhe presidenti i Serbisë Vučić mendon që është një Putin i vogël i një Rusi e Ballkanike. Shqiptarët e shekullit të shkuar ishin ata që me krimritje dhe me luftra shirintare janë dalën ëndrën e përqartur edhe Serbisë edhe Rusisë. Dhe për këtu ne e filluam e NATO-ja e përfundoi. Andaj që tash kemi ende sulm me terroristën, sigur saj që e përmendi Marku në banjës të zveçanit para një viti, është dëshmi që Serbia e dëshpruar e provoj edhe këtë agresion terrorist. Me që rast vrau rështerin e policis, herojnë e Kosovës, Afrin Bunjakun, me të aparaturën ushtarake e të siguris, e patën vendos në shërbim të një grupi terrorist prej 10 rasësh, me në krye Milan Radojqicin dhe dështuar. Dështuan edhe së dyti me mbajtjen e tij në liri. Serbia që menon vetën një farë Rusie në Balkan, nuk ka ma shumë fuqi se sa kriminelli terrorist Radojqici, i cili pas dështimit në Kosovë iku në Serbi.